Drejtuesi i prokurisë të posaçme SPAK Arben Kraja ka raportuar në Komisionin e Ligjeve mbi punën një veçare të institucionit që ai drejton. I pyetur mbi deklaratat e fundit të kryeministrit Rama për punën e SPAK, Kraja deklaroi se struktura që ai drejton nuk është ndikuar nga presionet politike. Ne kemi një parim dhe një standard që kemi vendosur, të mos ndikohemi nga deklarimet publike. Nuk ndalojmë dot deklarimet publike të askujt, secili ka drejtat e tij të flasë, të shprehet, të shprehë opinione, mirë apo keq. Ne duhet vazhdojmë të shohim ato leta që ne kemi, që do të thotë dosjen, provat, procedurat konkrete, kemi korrekt me ligjin. Kreu i prokurorisë tha se krahasuar me vitin 2020 ka patur një rritje të ndjeshme të arrestuarve dhe hetimeve, ndërsa vlerësoi bashkëpunimin me policinë e shtetit dhe BKN. Me policinë e shtetit kemi bashkëpunuar shumë mirë. To tregu që ne kemi, realisht i kemi me policinë e shtetit, paktën pjesën e fillimit, por edhe me byrën kombëtare të hetimit, treguesit e fundit. Kraja deklaroi se prokurorët e rrethëve janë duke kryer hetimin lidhje me abuzimet e fondeve të tërmetit të 26 nëntorit. Në lidhje me paratë konfiskuara nga aktiviteti kriminal, kreu i SPAK tregoi se me to janë ngritur laborator eksperimental për t'i ardhur në ndihmë hetuesve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.